Një takimi dokumentuar në zyrën e prokurorit Sali Hasa dhe përgjimet për trukimin e ndeshjes, Selenica Delvina, janë ndër provat që prokuroria e posaçme ka ndaj grupit kriminal të Sarandës, ku i përfshirë ishte dhe hetuesi arrestuar. Në dokumentin e SPAK rezulton se Elsona Papa shoqëron në zyrën e prokurorit kallëzuesin e vëllait të saj me qëllim që të pushonte procedimin penal të marrë përsipër nga prokurori Hasa. Seansa këtë të hënë u zhvillua me dyer të mbyllura, ndërsa Raportv mëson se prokurori Hasa ka qargjat komunikimit të akuzës dhe provave të tij. Mes arrestuarve në këtë grup janë Apollon Hodaj, oficeri policisë gjyqësore në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Sarand, i dyshuar për kryerjen e veprës penale të ushtrimit të ndikimit të palishëm; Bedar Hajderi, zyrtari i klubit sportiv Përmeti, i dyshuar për kryerjen e veprës penale të paracaktimit të rezultateve në garat sportive, kryer në bashkëpunim; dy zyrtarët e futbollit, sipas materialeve të siguruara nga Raportv, dyshohen se kanë përcaktuar rezultatin e ndeshjes Selenica Përmeti, e cila ka përfunduar në favor të klubit Përmeti 0-1 me penalti, e ku nga përgjimet rezulton se do të paguhej arbitri nga 150 euro deri në 20.000 lekë. Po ashtu janë arrestuar Julian Zera, i dyshuar për kryerjen e veprës penale të ushtrimit të ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike; Emiliano Mirani, i dyshuar për kryerjen e veprës penale të ushtrimit të ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, kryer në bashkëpunim; Mirani rezulton se zhvëllai Elsona Papës, e cila ka shoqëruar në zyrën e prokurorit Edison Kurkutin për të firmosur deklaratën e heqjes dorë nga kallëzimi për plagosje me dashje. Pjesë e këtij grupi kriminal ka qenë edhe një ekspert mjeku ligjor, i cili ka përpiluar një raport mjekësor fals në favor të pushimit të procedimit penal marrë përsipër nga prokurori Hasa, dhe ai është Hysein Koleci, ndaj të cilit është vendosur detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore. Ndër provat materiale të siguruara nga SPAK janë disa përgjime, pamje filmike dhe vëzhgime në teren të dyshuarve për disa javë. Atyre u janë sekuestruar telefonat celular, u është kryer kontroll banese, ndërsa prokurorit Hasa i është sekuestruar edhe kompjuteri zyrës. Gjykata ka lënë në fuqi masën e dhënë më herët për prokurorin Sali Hasa dhe të tjerët.